Kreu i komunës së Gostivarit Arben Taravari dhe kryetarja e komunës së Tetovës Teuta Arifi japin qëndrime kontradiktore sa i takon fillimit të investimit të premtuar në deponin Rusino. Edhe për këtë vit, si donator për rregullimin e Rusinos, u paraqit qendra zvicerane për zhvillim, por dy krerët e komunave nuk e din me saktësi se kur ky investim do të fillojë të realizohet. Sipas Taravarit, investimin do të fillojë brenda muajit, e sipas Arifit, gjatë vitit do të bëhet vetëm projekti investimeve. Po tash e di se prej kur jam takuar unë disa herë me zvicranët, po edhe i regioni po logut kryetare tjerë të komunave, premtimet ishi se në pjesën e dytë të vitit do nisin punimet për rregullimin e rrugës prej Bajnicës deri në Rusino, dhe shpresoj se pjesa e dytë e vitit është praktikisht qershori, koriku, gushti. Ata janë në fazën e përgatitjes së studimit të fizibilitetit, që është bazamenti në bazë cilës ata do të vazhdojnë matutje, si pas tyre, do me thënë studimi fizibilitetit parashe periudën një vjeqare, dhe mandit të kalohet edhe në realizimin e regulimit, standardizimit dhe sanitarizimit të deponis Rusino. Pas kësaj edhe për këtë vit shuan shpresat e gostivarasve për regulimin e rrugës dhe pastrimin e deponis, edhe mëtej vazhdon të ndotet toka dhe të mbjellat e fshatrave rreth Rusinos, si nga mbetjet pashtu edhe nga uji i zi që përfundon në fusha. Si pasojë mos mbajtjes së premtimeve për investime, ndotja e tokës, ajrit dhe ujit në këtë pjesë ka filluar të përhapet edhe në fshatrat e pologut. Kjo vjen pas ndalesës për hedhje të mbeturinave në Rusino në kohën kur komunat rurale ankohen që s'kan mundësi t'i dërgojnë ato mbeturina në drisla të Shkupit. Në radhë të parë ne si rajon do kemi një studim fizibiliteti. Për ne ajo është aja e shumë proceseve tjera. Dhe me partner serios si që është, do me thënë shteti Zvicra, shanset janë më të mëdhaja për të gjithë zgjidhje. Do mundohemi aqë sa mundemi atje të regulojmë, gjithë një flasë me ndërmarjet publike të cilët funksionojnë në kuadrë të komunës së Gostivarit. Normalisht nuk mund të zgjedhim problemet për derisa kompetencat i ka dikush tjetër. Qendra Zvicerane për zhvillim, për pastrim, drenazh dhe sanitarizimin e deponis, ka ndarë 7 milion franga. Projekti do të menaxhohet i tërë nga Zviceranët.